Një aktivitet të jetë i veçantë është organizuar në Shijak, ku në qendër të vëmendjes janë vendosur motorët. Albanian Bikers ka bërë bashkë në qytetin e Shijakun mbi 1000 motorist, të ardhur nga 14 vende të ndryshme të botës. Eventi u organizua nga shoqata Albanian Bikers në bashkëpunim me Bashkinë Shijak, ku veç lëvizjes së motorciklistëve, i cili nisi nga qendra e qytetit Shijakut për të vijuar në Maminas autostradë për të vazhduar deri pranë rrugës së portit dhe për të rikthyer sërish në Shijak, aktiviteti ka pasur dhe një spektakël të vërtetë. Ky është i treti vit rallasi që organizohet ky event, ku Bashkia e Shijakut ka mbështetur organizimin. Veç performancës së motorëve që kanë qenë të markave të ndryshme, aktiviteti ka vijuar deri në orët e para të mbrëmjes. Ai ka vazhduar me një koncert rock and roll të këngëtarëve të ftuar si Valbona Halili, Erik Loshi dhe Jay Sara. Go!